Shëndetje, në vimësi të vlerësimit në dinamik të situatës epidemiologike në lidhje me infekcionin SARS-CoV-2 dhe sëmundjen COVID-19 në Shqipëri, Komiteti Teknik Ekspertëve në mbledhjen e sotme analizoi indikatorët monitorus ditor, javor dhe dy javor të kësaj situate në këtë periudhë ku tashmë sezoni turistik ka disa kohë që ka filluar dhe janë shtuar edhe aktivitetet në përputhje me rekomandimet që ne kemi dhënë në vimësi. Siç është vënë re edhe nga komunikimet tona të përditshme, edhe në këtë periudhë të shtimit të orës policore dhe të rritjes së numrit të personave të grumbulluar të lejuar, situata vazhdon të mbetet e qëndrueshme, me indikator nga më të ulët në rajon në Europë dhe vendi vazhdon të mbetet në zonën 1 të rrezikshmërisë referuar vlerësimit të CDC-së. Profesori Shfiso do na bëj një prezantim në gjuhën e numrave të kësaj situate. Atëre, përshëndetje, si që kemi bërë zakon, janë disa indikatorë ose tregues të cilët janë të rëndësishëm për të monitoruar situatën epidemiologjike, si që tha dhe profesore Shrakacolli, ndodhet në indekse shumë të pranueshme. Incidenca dy javore për periudhën 5 deri në 18 korik është 5 për 100.000 banor, ka një rritje të lehtë të mesatarës së rasteve pozitive ose të reja ditore nga 8 deri në 13. Numri i rasteve aktive është rritur në 156 krahasuar me 137. Por mbetemi në një incident 5 për 100.000 banor, ndërkohë që ka një zbritje të numrit të bashkive të prekura nga 10 në 9, raporti i infekcionit femra meshkuj është 52-48%, të shtruar në spitalet COVID, aktualisht në të vetme në spital COVID, spitalin infektiv, janë 5 të shtruar, nuk kemi persona në reanimacion, fatmirësisht numri i vdekjeve ka qenë 0 për ditë me radhë, ndërkohë që atë që ne i quajmë raporti i fataliteteve mbi rastet pozitive për gjatë gjithë kohës së pandemisë mbetet në shifër konstante 1.9%, dhe të mos harojmë që ka edhe një rritje të lehtë të pozitivitetit të mostrës. Pjesë shumë e rëndësishme e dominimit të kësaj situate është edhe aplikimi i